sociale, njerëz të cilët nga mosha më e vogël deri tek mosha më e madhe kërkojnë shpresë për të ikur, për të mjekuar e për të kuruar jashtë Shqipërisë. S'kan besim tek sistemi shëndetësor shqiptar. Nuk kanë besim tek mjekët, tek ta mjekët që dolën ditën e djeshme, që bëgan pazar me jetën e shqiptarve. Maldivet, 4-5 operacione, hajtë se shkojnë Maldive. Hajtë se nuk po japim ne mjekimin si që duhet, ati qytetarit, po japim gjysëm. Është shumë turpore, që përbëni? Prokuroria ka nisur një hetim. Është një lajmë i mirë. Akuzat me cilat këta mjek po akuzohen janë shumë të leta. Po ti ke vra njerëz, more. Ke çuar njerëz drejt vdekjes, si mund të akuzohesh ti për shpërdorim detyre? Prokuroria duhet, jo Prokuroria e Tiranës, SPAK-u do duhet të hetoj, jo vetëm onkologjikun, por çdo repart në QSUT, sepse çdo repart ka grupe të tilla, të cilat i qoj njerëzit ke klinikat e tyre, tek gjdo farmacit e tyre, për t'i zhvatur. Ore, në qësë u të unë e kam thënë, shkojnë ata njerëz të cilët në Shqipëri nuk mund dhe do të kurohen jashtë, more, sepse është fatkeqësi që mjekët, sepse duhet ndalen me tek mjekët, por është fatkeqësi që mjeku në Shqipëri të thot, a ke mundësi largohu, more, nga këtu, se nuk ja del dot, a ke lek, ik, dhe këtu mbesin gjithë ata që shesin lopën, shpin, tokën, hynë kredi. Nuk rimbursohen sot ilaçet në Shqipëri të atyre personave që vuajnë nga kanceri. Nuk rimbursohen gjitha. E dini gallatën? Melanoma është kanceri i lëkurës. Dhe Ministria e Shëndetësisë thotë, ata të cilët kanë melanom pozitive, rimbursohet ilaçi. Ata të cilët kanë melanom negative, nuk rimbursohet ilaçi. Nuk figuron më sot. Edhe kur të jesë mu që të bini halë mbi kokë, ti duhet me ndosh do zoti në që loftë pozitive, mori, që të ketë mjekim. Unë kam disa vide që përpichem të ngre zërin për një qështje që e cilësoj mjaft jetike, diku me kosto, edhe me shumë kosto, por duhet them që sistemi unë shëndetësor, pavarësisht asaj që farë ndodhe ditë në djeshme, ka shumë mjek të nderuar dhe cilët e bëjnë shumë mirë punën e tyre. Këtë nuk po e them unë, por e din vetë ata qytetarë shqiptarë, pacientë të cilët përballen çdo ditë në përdyrët e QSUT-së në gjithë Shqipërinë. Dhe këta mjek patjetër duhen përkrahur dhe diferencohen nga mjekët e tjerë të cilët ditën e djeshme kishin bërë atë krim, sepse është një krim dhe një krim i madh. Krim kundër jetës, nuk është korrupsion. Kjo është një protestë kundër sistemit, nuk është një vetëm një protestë kundër atyre mjekëve, sepse është sistemi i keq ndërtuar në Shqipëri. Është një protestë e cila kërkon dinjitet, mor, nuk mund të bësh pazar ti me jetën e dikujt që përballet me një smundje që nuk di se si do shkoj, more. Dhe prandaj i bëj thirrje realisht, i bëj thirrje sepse unë e besoj. Janë rrëfimet e gjitha atyre mjekëve, atyre qytetarëve, të cilët nuk dalin dot, more, se kanë frikë se jeshin nga puna, more. Jemi 2024 dhe veprojmë sikur jemi komunizëm, more, kemi frikë flasin. Dhe i bëj thirrje gjithë atyre që përballen me këtë lloj situate, more. Nëse ti nuk reagon sot për atë të cilën është duke vuajtur, për atë person, nën, grua, motër, vlla, mendo që edhe nesër nëse ti përballesh, askush nuk do reagoj për ty. Prandaj duhet jemi bashkë, more. Kjo është një protestë për jetën tonë, more. Nuk është një protestë për ata të cilët i kanë rregulluar gjitha këto halle, mo nuk shkojnë, nuk e shikojnë ndonjëherë derën e QSUT-së. Prandaj thirrje drejt për drejt e ndaj Ministrisë së Shëndetësisë, Qeverisë Shqiptare, edhe kryeministri more se doli para ca kohësh dhe tha 2030-ën do sjellim robotët në Shqipëri dhe do bëjmë operacione me robot. Po drejtë ai, po siguromo ilaçet. Ilaçet janë shpëtuese, të cilat sigurohen vetëm nga spitali, nga askush tjetër. Ne do të mlidhemi prap në qovë se situata do të vazhdoj e tilë, sepse aktualisht mish dashur në QSUT ka me qindra pacient, qytetar, motra, vlezër, tanë, të cilët nuk bëjnë kimio, more, sepse mungon jodi radioaktiv, mungon shintigrafia, mungon medikamentet e tjera, prandaj për deri sa ata të cilët e kam për detyr nuk reagojnë, duhet reagojmë ne. Bravo!
Të gjithë me rallë tashmë do kemi për shprehur ato ngjësit tona, do kuptojmë gjithë secilin. Do ftoja kdo që ka dhe histori personale të situatave që ka kaluar në sistemin shëndetësor shqiptar. Dhe ju faleminderit gjithëve për pjesëmarrjen. Vjen protesta përpara Ministrisë së Shëndetësisë në lidhje me skandalin tek onkologjik, ndërkohë që do të ecim më tej me të tjera zhvillime.